Përshëndetje të dashur miq, sot do të vazhdojmë të merremi me ushtrimet të cilat janë tek Workbook, pra supozohet fletore e punës, edhe kemi disa pjesë pra të ndara, disa nën module të ushtrimeve, pra njësh A, B, një C, D, E, F dhe një G. Atëherë do të vazhdojmë me ushtrimin e parë tek njësh A. Read the text and fill in the gaps. Lexoni tekstin dhe mbushni hapësirat boshe. Kemi fjalët body, pointed, sideshow, forked dhe dressing. Në qoftë se ju kujtohet, këto janë fjalë të cilat i kemi marrë tek pjesa extreme jobs, extreme looks. Gjithsesi do të bëjmë edhe një herë përsëritje të përkthimit të tyre. Body përkthehet trup. Pointed me maj. Sideshow, në qoftë se ju kujtohet, sideshow performer, pra një performues në rrugë ose performues trotuaresh. Forked, që është si sfurk ose si pirun. Dressing, veshje. Atëherë, fjalët që janë të dhëna do të plotësojnë hapësirat boshe. The inventor is a hapësir performer who we meet backstage in his hapësir room. Atëherë, Van is really weird. Van Vanter është një performues, atëherë çfarë? Sikurse e tham, pra nëse keni lexuar pjesën disa herë, atëherë direkt do ta kuptoni, pra është sideshow performer. Van Vanter is a sideshow performer who we meet backstage in his hapësir room. Atëherë room ne mund ta lidhim direkt me dressing, pra dressing room. Van Vanter është një performues trotuaresh të cilin ne e takojmë pas skene, pra në dhomën e zhveshjes. Van is really weird, është vërtet i çuditshëm. He has got, hapësir, teeth like a vampire and a long, hapësir, tongue like a lizard. Pra ai ka dhëmb me maj si një vampir dhe një gjuhë të gjatë si pirun, pra ose si sfurk që të duket si hardhuc. Atëherë, he has got pointed teeth. Pointed teeth, dhëmb me maj si një vampir, and a long, forked tongue like a lizard. He has got tattoos all over his body and also wears red and green body paint. Don't miss his show. It is even stranger than he is. Pra, ai ka tatuazhe kudo në trupin e tij dhe gjithashtu vë një ngjyrë të kuqe dhe të gjelbërt në trupin e tij, pra ngjyrë trupi ose boj trupin të gjelbërt dhe të kuqe. Mos e humbisni shfaqjen e tij sepse është akoma më e çuditshme se sa vet ai. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër, i cili thotë match the words to form job titles. Lidhni fjalët për të formuar tituj profesionesh ose tituj pune. Atëherë ne kemi marrë, pra në fillim të modulit nëmër 1, ne kemi marrë këtë fjalë. Kemi fjalën crocodile, që është krokodil, storm, stuhi, underwater, në ujore, stunt, kaskador ose dublant, air traffic, trafik ajror, bomb disposal, çaktivizues bombash, and interior, i brendshëm ose pra do të shohim se si lidhen, controller, kontrollues ose kontrollor, man, burr, njeri, expert, expert, decorator, dekorues ose arkitekt i brendshëm, photographer, fotograf, chaser, ndjekës, edhe e fundit trainer, trajner ose stërvitës. Okej, nis me fjalën e parë. Crocodile do ta lidhim me trainer. Crocodile, trainer, trajnues krokodilësh. Storm do ta lidhim me chaser. Storm chaser, pra ndjekës stuhie. Underwater, underwater, photographer, pra fotograf në ujor. Stunt, stunt do ta lidhim me man. Stunt man, pra kaskador. Air traffic, controller, kontrollor i trafikut ajror. Bomb disposal, expert, expert që aktivizues bombash. Interior decorator, interior decorator, pra
po e themi arkitekti brendshëm që merret me zbukurimin e shtëpisë pra nga brenda. Vazhdojmë me ushtrimin 4 i cili thot: fill in, mbushni hapësirat boshe me fjalët earn, që do të thotë fitoj, busy, i zënë me punë, i ngarkuar, costumes, kostume, make, bëj, swing, lëkund, double, dyshe, extends, shtrin, pressure, presion ose trysni psikologjike. Salespeople are often under hapësirë to sell a lot. Atëherë, shitësit janë gjithmonë nën presion psikologjik ose nën trysni nga shefat e tyre, pra, për të shitur sa më shumë. Atëherë, shpreha që duhet keni parasysh është gjithmonë under pressure. Under pressure, pra nën presion, nën trysni psikologjike. Mund të themi dhe për veten tonë, për shembull, when I have an exam, I'm under pressure. I have a lot of pressure. Pra, I am under pressure when I'm having an exam. Jam në goxha trysni psikologjike kur bëj një provim, për shembull. Young children love to see clowns in funny costumes. Fëmijët e vegjël pëlqejnë të shohin klonat me kostume qesharake, in funny costumes. The child, hapësir, his hand slowly to touch the dog. Fëmia e zgjati dorën me ngadalë për të prekur qenin. Atëherë nëse ju kujtohet tek pjesa e modulit nëmër 1, pra extreme jobs, extreme looks, neve morëm një fjali tek e cila thuaj he extended his arms slowly, pra i shtriu krahat ngadalë. Pra the child extends his hand slowly to touch the dog. Fëmia zgjat dorën me ngadalë për të prekur qenin. Many artists hapësir a living from performing in the streets. Shumë artist ç'bëjnë, fitojnë jetesën nga performancat e tyre në rrugë. Atëherë shpreha në shqipe kemi për të fituar bukën e gojës, por është shprehje disi, nuk e di. Pra për të fituar jetesën është më e pranueshme. Pra many artists earn a living from performing in the streets. Për shembull, mund të ishte një pyetje, what do you do to earn a living? Or what do you do for a living? Çfarë bën për të fituar jetesën? Pra, I earn my living through honest work. E fitoj jetesën pra nëpërmjet një pune të ndershme. Earn a living është shprehja pra fitoj jetesën. Some fish can blow up their bodies to hapësir their normal size. Disa peshq mund të fryjnë trupin e tyre për të dyfishuar për masën e tyre normale. Atëherë, për të dyfishuar kemi fjalën double. Some fish can blow up their bodies to double their normal size. Disa peshq mund të fryjnë pra trupat e tyre për të dyfishuar për masat normale. Performers can make lots of money in the hapësir streets of capital cities. Performuesit e rrugës mund të bëjnë shumë para në rrugët e frekuentuara në kryeqytete, pra në rrugët ku ka shumë lëvizje, shumë gjallëri, shumë njerëz, pra. Atëherë, busy streets. Performers can make lots of money in the busy streets of capital cities. Performuesit e rrugës mund të bëjnë shumë para, mund të fitojnë shumë para në rrugët e frekuentuara, pra në kryeqytete. Models have to be careful not to hapësir their arms too much when they walk. Modelet duhet të jenë shumë të kujdesshme të mos i lëkundin krahat e tyre shumë kur ecin, sepse supozohet që të paraqesin një formë të hijshme pra të ecurit. So models have to be careful not to swing their arms too much when they walk. Modelet duhet të jenë shumë të kujdesshme të mos i lëkundin krahat e tyre shumë kur ato ecin. The performers arrive from behind the audience and hapësir their way through the crowd to the stage. Performuesit mbërrin nga pas audiencës dhe hapësir drejtohen nga turma për tek skena. Atëherë fjala vetëm që na ka mbetur është make, pra make their way.
make their way, ose make my way, his way, etj, etj. Drejtohen për nga. Drejtohen për nga. Ushtrimi 5 thot: complete the sentences with. Plotësoni fjalit me. Fjalët high, long, part, shifts and well. High do thot i lartë, long i e gjatë, part pjesë, shifts turne, edhe well do thot mirë. Mr. Brown is a manager and gets paid very si në çmë mënyrë. Pra, Zoti Brown është një menaxher dhe ai paguhet shumë mirë. Atëherë shprehja gets paid very well do thot paguhesh shumë mirë. I have a very good job and I get paid very well. Ose my friend has a great job and he gets paid really well. Shoku im ka një punë fantastike dhe i paguhet goxha mirë. Most doctors and nurses work very hours. Shumë doktor dhe infermiere punojnë për orë të zgjatura, me orë të gjata pra. Kemi shprehjen long hours. Many doctors and nurses work very long hours. Shumë doktor dhe infermiere punojnë me orë të zgjatura. Adam is a student but works time in a DVD club. Adam është një student, por ai punon me kohë të pjesshme. Atëherë si themi kohë e pjesshme? Kemi filluar ta implementojmë dhe në gjuhën tonë pra këtë shprehje. Shpesh shumë veta përtojnë të thonë me kohë të pjesshme, për thonë shprehjen part-time, po punoj part-time. Pra, në këtë rast është part-time. Adam is a student but works part-time in a DVD club. Adam është student, por punon me kohë të pjesshme në një klub DVD ose në një dyqan që shet disje filmash. Factory workers usually work çfarë? Punëtorët e fabrikave zakonisht punojnë me çfarë? Me turne. Factory workers usually work shifts. Airline pilots get wages. Pilotët e shoqërive ajrore marrin paga shumë të larta. Atëherë kemi shprehjen high wages. High wages, rroga shumë të larta. Airline pilots get very high wages, pra marrin rroga goxha të larta. Ushtrimi 6. Match the words to form job titles. Lidhni fjalët për të formuar tituj profesionesh ose tituj punësh. Airline, social, shop, bus, graphic, travel, computer and makeup. Atëherë, airline do ta lidhim me pilot. Airline, pilot, pilot i shoqërisë ajrore ose pilot aeroplani. Social, social worker. Shop, shop assistant. Shop assistant, pra shitës. Bus, bus driver, shofer autobusi. Graphic, graphic designer, graphic designer. Travel, travel agent, travel agent, agent udhëtimesh. Computer, computer programmer, computer programmer, programues kompjuteri. Edhe e fundit, makeup artist. Makeup artist, pra që është artist i makiazhit. Okay, ushtrimi numër 7 thot use the words to write sentences about the jobs below. Përdorni fjalët për të shkruar fjali për profesionet e mëposhtme. Atëherë kemi airline pilot, social worker, shop assistant, bus driver, graphic designer, travel agent, computer programmer and makeup artist. Pra pikërisht këto profesione pra që sapo punuam në ushtrimin më parë. Pilot aeroplani, social worker, pra punëtor, në këtë rast mund të themi dhe psikolog që mund quhet social worker, shop assistant, shitës, bus driver, shofer autobusi, graphic designer, dizenjues grafikash, travel agent, agent udhëtimesh, computer programmer, programues kompjuteri and makeup artist, një artist i makiazhit.
Okej, kemi shprehjet që mund të përdorim pra. Drives people, çon njerëzit me makinë. Flies planes, fluturon aeroplanët. Sells things, shet gjëra. Organizes holidays, organizon pushimet. Prepares actors' faces, përgatit fytyrat e aktorëve. Draws pictures, vizaton figura. Helps people with problems, ndihmon njerëzit me probleme. Atëherë nisim me të parën. A makeup artist prepares actors' faces for the camera. Një artist i makiazhit ose grimier, ndryshe, përgatit fytyrat e aktorëve për kameran, pra për të mbuluar defektet. Vazhdoj me bus driver. Atëherë, what does a bus driver do? Çfarë bën një shofer autobusi? Flies planes, sells things, etc., etc., or drives people. So, a bus driver drives people to work or home. A bus driver drives people. Një shofer autobusi çon njerëzit me autobus pra diku në shtëpi, në punë, etj. etj. An airline pilot, what does he do? Një pilot aeroplani çfarë bën? Flies planes. An airline pilot flies planes. Një pilot pra fluturon aeroplanët. A shop assistant, një shitës, çfarë bën? So what does a shop assistant do? He sells things in a shop. Ai shet gjëra në një dyqan. So a shop assistant sells things. Pra një shitës shet gjëra në dyqan. A travel agent, what does a travel agent do? Çfarë bën një agent udhëtimesh? A travel agent organizes holidays. So what does he do? He organizes all holidays, or a travel agent organizes holidays. Një agent udhëtimesh organizon pushime. A graphic designer. What does a graphic designer do? He draws pictures. So, a graphic designer draws pictures. Një dizenjues grafikash vizaton figura, pra. Edhe e fundit, a social worker. What does a social worker do? He usually helps people with problems. So, a social worker helps people with problems. Një punëtor social ose një psikolog ndihmon njerëzit me probleme. Okay, ushtrimi 8 thot, choose one of the jobs below. Write a short paragraph about the job. Zgjidhni një prej punëve të mëposhtme. Shkruani një paragraf të shkurtër në lidhje me punën. Okay, so you are going to choose one of these jobs here, and as a homework, you are going to write about the job that the person does. Pra do të zgjidhni një prej profesioneve të dhëna dhe do të shkruani me pak fjalë, me aq sa mundeni, pra po e themi si detyrë shtëpie. Atëherë nisim me airline pilot për shembull. An airline pilot is a very good job. Pilots get paid really well and they have very high salaries. They travel all around the world because their job takes them to different countries. They meet a lot of people where they go. Airline pilots have to be very good at what they're doing and very responsible because they have to take people safe and sound from one country to another. Pra kjo ishte një përshkrim i shkurtër për airline pilot. Social worker, punëtorët social. So what do they usually do? They help people who have problems. Social workers are needed in schools, in institutions, in a lot of places, and they talk to people when they have problems. Pra, është një domosdoshmëri për institucionet, për shkollat, për shumë vende pra, që të kenë punëtor social, që të bisedojnë me njerëzit kur kanë probleme psikologjike, kur janë në presion psikologjik etj. etj. Pra, ajo që duhet bëni është të zgjidhni një prej profesioneve dhe sikurse unë bëra një shembull për dy të parat, ju mund bëni mund bëni vetë pra, një detyrë të shkurtër dhe mund ta shkruani në komentin e faqes të kanalit YouTube
ose mund ta postoni ose mund më shkruani në Messenger tek faqja e Facebook për të parë nëse ka gjëra për të riparuar apo jo. Dakor, pra ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin e ardhshëm.